Erion Velia është një njeri i sinqert që e fitoi votën e popullit bashki ashtu si herë të tjera dhe mendoj që ka bërë një punë të suksesshme në mbarvajtjen e Tiranës. Ju e doni Lalie? Po nga fyret që i kanë bërë të një pasnjëshme pasi PD-ja del çdo javë në protest të premten dhe për çështjen 5D, edhe nga Kira Agim ka bërë një tërheqje në Instagram, po është përkohësisht thonë pasi përsëri do rihapet. Erion Velia është një njeri i sinqert që e fitoi votën e popullit bashki ashtu si herë të tjera dhe mendoj që ka bërë një punë të suksesshme në mbarvajtjen e Tiranës. Ju e doni Lalierin? Lalierin unë kam respekt, unë kam të kuar disa herë si kryeministin Roma dhe Lalierin dhe kam respekt veçantë për qeverin Roma. Kënë ndihni më shumë në rrjetet sociale, Brilinda Ballukun apo Brita Duma? Unë së pari ndjek presidentin Begaj, pasaj të tjere në me radhë. Po ndërmjen Belinda Balluku dhe Grida Duma? Po Grida Duma është në televizion, tani unë e shoh emisionin e saj që do të mërkur me Grida Duman, edhe është si një prezentuese e aftë, po dhe deputete, pasi unë nënë e kam patur deputete 12 vite, Kimete Gozhi, dhe e di që është politika, pasi politikin e kam gjak. Grida ju përqenë më shumë si deputete apo si moderatore? Grida Duma më përqenë si deputete, si moderatore dhe si femër, pasi është dhe e bukur. E bukur. Por dhe artikuluar? Po, ka aftësi të veçanta, pasi njerëzit inteligjent, aftësi të veçanta, pasi njerëzit inteligjent përshtaten në çdo lloj profesioni. Po të shohësh në Angli, njerëzit ndrojnë profesione 6-7 herë në jetë. Kurse Grida, profesioni i tretë është që po bën tani dhe mendoj që do ecën shumë më lart se sa prezantuese emisioni. Kush mendon se mund të jetë profesioni i katërt i Grida Duma? Po kryeministra, asgjë tjetër. Kryeministra. Përshëndetje Grida. Ju uroj suksese në misionin tuaj. Dhe unë këtë video, çfarë do t'i thuash ti sot? Po vazhdo në këtë rrugë. Si familja juaj, Çuni, edhe ne jemi krenar, shpresojmë që do jesh përsëri pjesë e PD-s. Faleminderit.